Atëherë, si do ta lëmë se to kajba? A e doj shumë jetën e vllajt tënd sa që të mundohesh t'i shpëtosh shpirtin? Jo se ke mundësi të zgjedhësh, shpirti Mokubës më përket mua. Urdhëro, do të duan këto për duelin me Jugin. E përse po e bën këtë gjë? Arsyet e mia nuk janë punë për ty. Dua diçka që ti nuk arrin ta kuptosh. Diçka që ti do të më japësh mua të lidhur bukur me një fiongë. Dua të të shoh nëse je i aftë ta mundësh Jugin e vogël në një duel. Dhe nëse më mund mua të premtoj se do të të kthej shpirtin e vllajt tënd. Për momentin nuk kam zgjidhje veç se të bëj lojën tënde. Të mendoja që dikush i pasur sa Pegasusi do të kishte vënë ashensor. Ej djema, shikoni pak. S'do ta besoni se kush po na e bllokon rrugën për në kështjell. Është kajba. Nuk mund të lejoj të kalosh Jugi. Unë nuk mund të lejoj të përballesh me Pegasusin, ai ishi imi. Ti dhe unë do të bëjmë një duel të fundit. Ti do të humbasësh dhe unë do të fitoj. Errat e ndryshimit po fryjnë Jugi Moto. Na hap rrugën kajba. Jo, derisa të pranosh të bësh duel me mua. Nuk do të bëj duel me ty. Nuk ka arsye pse. Ke frikë se nuk më mund dot pa Exodian. Vetëm një lojtar tjetër që më ka mundur në duelin e përbinçave dhe ky është Jugi. Por si e bëre është një mister që ende po më gryen keq. Unë po e fitoja betejën tonë, tragoi im si grupi i shkatronte forcat e tij. Isha i pafyeshëm. Dhe tani do të luaj. Exodian e pandalshme. Po ishte në bus të humbjes në një farë mënyre Jugi arriti të pa arriqmen. A i mblodhi të 5 pjesët e Exodias. Jugi, ti the se e fitove duke gjetur zemrën e letrave, por mendoj se tani e di dhe më ndihmoj Pegasusi që ta kuptoja. A i më dha një arsye që ta vë zemrën time tek letrat. Sepse për herë të parë Jugi, unë do të bëj duel me zjarr dhe pasion në zemër. Këtë arrita ndjej, kajpa ka ndryshuar. Unë mund ta ndjej. Ai kësaj herë po lufton për diçka më tepër se sa vetja e tij. Kam ndryshuar, meritoj një revansh. Më jep mundësinë të përballem tani Jugi. Më lër të ndeshem për arsye të drejta. Rregull Kaiba, është koha për duel. Jugi, ja cili është rregulli, se cili prej nesh do të vendos pesë yje dhe vetëm ai që fiton duelin do të fitojë të drejtën të futet në kështjellën kryesore. Në rregull. Në rregull. A je gati për duel Kaiba? Erdhi koha Jugi, kush fiton do të përballet me Pegasusin. Unë do të të mund ty një herë mirë. Gati për duel. Do të luaj me Ryu Gishtin në gjendje sulmi. Unë luaj me Alkimin e Dragojt në gjendje sulmi. Të lumt, një letër e shkëlqyer Jugi. Jugi, e di nga loja me ty se ti je një garues i talentuar, por nuk je aq i zoti sa unë. Forca Malkimi i Dragojt, sulmo Ryu Gishtin. Je shumë i zoti, por shumë i parashikueshëm. Nuk mendon se unë e prisja të sulm? Edhe një herë më re drejtë në dorë, Jugi. Do të luaj mbajtësin e shpatave. Prandaj Kaiba lejoi që Ryu Gishtini ti të mundej aq lehtë, që të përdorte energjinë e tij për të krijuar një përbindësh edhe më të fortë. Dhe tani që e bëri këtë, forca sulmuese e mbajtësit të shpatës është më e madhe se e mallkimit të dragojt. Jugi nuk e parashikon se deri më tani manovrat e mia në gjithë dinake janë thjesht metoda për ta shpërqendruar nga plani im i vërtet. Dragojin më të fortë si blu.